Juicy lieb mir jeder Tag kommt gerade dieses. Ich spreche unter der Tiere, sehr schnell ich kapu gerade wetes, diese was kuschen kriegst ja. Se se dhe një femër shumë e zgjuar dhe e shkathët, nuk mund të jetë dy si puna kjarë atitës, vetëm një dhe ajo është për kameje. Unë nuk e një vlerësoj shumë për dashurinë që i dhurojmë njëri tjetrit, por edhe për arritjet që ajo ka si femër në jetë, duke qenë e suksesshme në karrierën e saj si moderatore. E po kjarë duhet të ndihet krenare me këto fjalë të Luis Ellie.